Jo rastësisht në qendër të fshatit që ndron stoik lisi i vjetër qindra vjeçar, për rreth së cilit janë krijuar histori në kohra të ndryshme. Nga viti 1912 deri në vitin 1915, kur Mali i Zi kishte okupuar Kosovën, edhe ky lis ishte tentuar të prishet e përvetësohet duke i shënuar një kryq në mes. Mali i Zi, kura, i kanë përbu në kullë qëtu, në kullë, o konë kulla e minë pasë. Mi janë rrufin, po nëjësa ta e kanë rrufin, po një mos i bishë jo konë, ju ka thonë ju fejnë në rëne, po zemën nëse në rëne. Edhe e kanë kryqu që të lisë këtu, në qatë kohë. Se këtu kemi pasë edhe do më da zezë, edhe o dalë ajo ka thonë, kjo është, kjo ka thonë i sërbëve. E këta i kanë thonë, nuk e vërtet, po kjo ka thonë i pasë, ka thonë i ri. Po, sërbisht e kanë qujtë pashin në selë. A faktikisht, ka thonë i ri, se da, këtu jemi të ardhën Ardhacak, në kohëna ma herët.